i Robert Allahut, dini se dira më e afërt për të hyrë robit e ka Allahut e bare kjo vë teala, është dera e përulles dhe nështrimi dhe varfëris që robit e tregon karshi Allahut subhane. Wallahi një namaz i cili falet me përulle dhe nështrim dhe Allahut azze o gjel, arije dheri tek arshi Allahut subhane. E një njëri i cili falet e zemrën e ti ke e ka ke pasuria dhe fëmija, ndoshta namazi ati nuk e kalon edhe këtë gjami. Po ju robit e Allahut, të ndjesh vetën tënde, edhe nëse je i pasur, se ti je i varfër për Allahun azze o gjel. Edhe nëse je i shëndosh, te e dish se Allahu te bareke ve teala është ai i cili e ruan shëndetin tënd. I këtill i ishte pejgamberi sallallahu alaihi wasallam në çdo gjendje dhe në çdo moment, derisa ai për 13 vite me radh e thiri popullin e tij në besimin e Allahun azza wa jall. Populli i tij Mekkës e nxori pejgamberin e Allahut nga Mekka për të shkuar në Taif, në një qytet 70 kilometra larg asaj, për ta zgjatur dorën se ndoshta ai popull ta beson besimin e Allahut azza wa jall. Mirë po, o ju vëllezër, populli i Taifit i nxori fëmijët e saj dhe i nxori të mençurit e saj, të çmendurit e saj për ta gurzuar pejgamberin sallallahu alaihi wasallam. Pastaj i dërguari i Allahut alaihi salatu wassalam, duke u kthyer përsëri për në Mekë, erdhi Xhibrili alaihi salam dhe i tha: "Ya Rasulullah, o i dërguari i Allahut, ja ku janë melekët e maleve, po të japin selam, vetëm një fjale jotja, Allahu do të shkatron këtë popull." A i alihi salatu e selam, mëshira e mbar krijesave tha: "Jo vallahi, se ndoshta Allahu te bareke o teala, nga fëmijët e këtyre njerëzve, të nxjerrën njerëz të cilët e adhurojnë Allahun azza wa jall." E pas asaj tha, e bëri një lutje dhe një dua: "Allahumme, illem jekun bike gadabun aleje, fela u bali, gajra enne afijete kehia au se uli." O Allah, o Zotë im, nëse ti je i kënaqur me mu dhe nuk hidhërohesh me mu, unë nuk e kum gajle dhe dirë se qka mendo njëzit për mu. Aleyhi salatu wa selam. O ju lezër, gajlja me madhe ati aleyhi salatu wa selam ishte të arin kënajsinit të madhit Allah të bareke wa teala, edhe nëse është në hesap të hidërimit të njerëzve. Kurse fatkeqësia e njerëzve është sot se harin kënaqësinë e njerëzve edhe nëse është në hesab të hidërimit të Allahut te bareke ve teala. Të tillë ishin edhe pejgamberët që kanë qenë para ati. Ja ku është Ibrahimi alayhis salam, kur populli i tij vendosën që të ndezin një zjarr të madh për ta djegur Ibrahimin, mikun e Allahut te bareke ve teala, vetëm se thonte se Zoti im është Allahu. Në momenti që populli i tij vendosën që ta hudhin në zjarr, erdhi Xhibrili alayhi salam, meleku i madh i Allahut te bareke ve teala, dhe i tha: "O Ibrahim, a ke nevojë për ndihmë? O Ibrahim, a ke nevojë sot të ndihmoj?" Tha: "Emma minke fela, emma min Allahi fa na'am." Tha: "Ndihmë prej teje nuk kam nevojë." Tha: "Më mjafton Allahu te bareke ve teala, fela ilaha illa Allah." Pse o ju vëllezër, e trokisim derën e partijave, e derën e njerëzve, kur ne kemi nevoj, e nuk e trokasim derën e ati cili vazhdimisht e hapën, a i është Allahu te bareke ve teala. Të tilë ishin edhe sahabët radiallahu anhum, të tilë ishin edhe sahabët radiallahu anhum, ja ku është Ebu Bekri, a i cili edhe gjithë pasurin për Allahun azze o gjell, atë ditë kur pejgamberi sallallahu aleyhi sallim i tha: "Ja Ebu Bekër, ma dhe të rakte li ehlike, o Ebu Bekër, qka i la e familjes tënde?" Në momenti që edhe këtë pasuri për Allah, tha: "Ja Rasul Allah, ja lash familjes, Allahun dhe pejgamberi sallallahu aleyhi sallim." Atë ditë kur u bë khalife u dheqës i shtetit islam, thot Omeri radiallahu anhu, çdo ditë pas namazit sabahut, dilte me të shpejt Ebu Bekri, nuk e dishim se ku është duke shku. Deri sa thot një ditë për ditëve e ndoqa, kur ai inte në një shtëpi, dhe pas pak qasteve doli, pas e thot hinë në atë shtëpi, kur e pashtot një plakë e verbër, edhe i thash: "Oj nan, kush është ki njeriu që vjen çdo ditë?" Thot Orbir: "Vallahi nuk e di. Mirë po është duke arë çdo ditë pas namazit të sabahut, një njeri ma rregullon shtëpinë, ma përgatitën ushqimin edhe ikën." Fillon të qanë Omeri radiallahu anhu dhe thot: "Tip të hajjen u me jitën ja Ebu Bekër, qofsh i bekuar për së gjalli dhe për së vdekuri." O Ebu Bekër, kush më ne bon po veprën e ti? E tregohet për Zejnul Abidin, njeri u i cili mësë bukur dhe mësë mirë e ka adhuru Allahun azze u gjellë. A i, gjdo natë për netëve,
përgatit të ushime për njëzit e varfër, dhe pak para namazit të sabahut, vaqon të qesen me ushim njërzve të varfër, në kohën kur të gjithë njëzit pushojnë edhe flejnë, e kur zjoheshin të varfërin në sabah, sheshin se ushimi është pandere, askush nuk e din të se kush e bie këtë ushim, mirë pa Allahu të bare, kjo tale nuk va humbën veprat njërzve, atë ditë, ditën e gjenazës të Zeinul Abidinit, derisa hoxha ishte duke e la atë, e pa një shenjë të zezë në kraun e djathë të ti, dhe e kuptuan se ai cili vaqon të ushimit të varfër dhe ishte i Zeinul Abidin, dhe pasaj qoj një fjalë në mesin e njërzve, tha ju njërës, kë e ka ndihmu Zeinul Abidini, dëshiroj që nesë në sabat të shohim, a ka ushim të pragu i dirës apo jo, dhe u zjun të nesëmit të varfërit dhe nuk pan ushim të dirët e tyre. Po ju lezër, këto ishin sahabët radiallahu anhum, kishin frikë për veprat e tyre. Thot Omer ibn Khattabi radiallahu anhum, wallahi, nëse një thirrës prej qiellit thëret edhe thot, ej banor të tokës, të gjithë ju jeni të falur përveç njërit për jush, thot kum frikë se ai cili nuk do të falet nga ana Allahut jem unë. E Uthmani radiallahu anhum, ati të cidhja kishte garantu Allahu gjelluala gjennetin, thot wallahi, dita që mësë shumë ti e kam frikë, ditën kur do të dalë para Allahut azze u gjin. E kur Allahut të më thëret në mesin e gjithë njerëzve dhe do të më thët, o Othman, do t'i thëm lebejke ja Rabbi o Sa'dejk, të përgjigjem o Allah, të përgjigjem. E nuk e di, atë më thët Allahut, shko në gjenet apo shko në gjehnim. Ajo është dita më e rëndë për mu, edhe pse ishte i garantu me gjenetin e Allahut. O ju vlezër, cila është ajo që ne e apim për Allahut subhanë? Cila është vepra që ne e bëjmë për Allahun dhe shpresojmë që një ditë faqebart ta takojmë atë te bareke o teala. Të ndëruar vëllezër, këto fjalë dhe këto këshilla jam për t'ia bërë me dije çdo njeri prej nesh se Allahu është i madh dhe ai është i panevojshëm për ne. Ne jemi fukara për Allahun subhane dhe për ta ditë wallahi se edhe nëse i falish 5 kohë të namazit nuk ke hi shumë skell në këtë din. Dijeni o ju robër të Allahut se Allahu është i panevojshëm për ne. Por gjithë krijesat jenë të nevojshëm për atë. A i Gjelle Gjelalu i ka kriju disa melek, që ditën kur i ka kriju, ata jenë në sejdë për Allahun. Allahu i ka kriju disa melek, që ditën kur i ka kriju, ata jenë në ruku për Allahun. Allahu i ka disa melek, që ditën kur i ka kriju, ata qëndrojnë në kambë për Allahun subhane. Dhe ditën kur do të bëhet dita e gjykimit, do t'i qenë melekët kokat e tyre nga sejdja. Fjala e parë që kanë përmethan, subhaneke, ma abednake haka ibadetik, i lartësuar që fshko Allah, ne nuk të kemi madhëruar me madhëri që të takon. Që ditën kur Allah ka kriju vesh në sejde, prap do t'i thot Allah, ja Rab, unë së të kom falemderu me atë që e meritojsh. Fela ilaha illa Allah, qka do t'i thot robi cili natën edhe ditën për mëkat, Allahu te bareke o teala. E lusim Allahun xhellahu ala të na kaplon me mëshirën e ti, na falen, et na mëshirën ne dhe prindërit tanë, walhamdulillahi rabbil alamin.